Ish kryeministri Sali Berisha tha në konferencën e së premte se opozita nuk do të njohë zgjedhjet e 14 maj duke cilësuar atë një farsë elektorale. Berisha soli si argument Elbasanin ku bazuar në videot e qendrave të votimit, tha se në 70% të tyre është thyer ligji nga operatorët e PS-s, ndërsa janë përdorur për votim edhe fëmijë 10 vjeçar. Një mesazh ja përcolli edhe Iliru Smailit, ish antar i kabinetit të tij qeveritar, sot pjesë e KAS. Ka urrëtitje në çdo qelizë të trupit të tij sepse është karkuar nga zëvendës kryeministrë dhe ministrë i drejtësisë për shkak të korrupsionit. Aja ka vendin aty ku do tjetë çdo kriminal elektoral. Berisha tha se manipulimet mëdha janë bërë edhe në burgjet e vendit, ndërsa solli në vëmendje të medias rastin e burgut 313 në Tiranë. Të burgosurve nga grupi i Shullazit dhe vet Shullazit u janë bërë format më të egra të presionit. Berisha tha se opozita, krahas kërkesës për ngritjen e Komisionit Hetimor për zgjedhjet, do të rikërkoj me një tjetër formulim ngritjen e Komisionit Hetimor për çështjen me Gonigal, pasi sikundër tha, ish zyrtari i lartë i FBI-s është përdorur nga kryeministri Rama për të asgjësuar opozitën. Edi Rama ka imunitet diplomatik, por çështja e tij s'mbyllet kurrë. Le të aktivizoj ai të gjithë miqtë e tij, me Alex dhe me George dhe me të gjithë KK. Ai nuk i shpëton dot ndëshkimit nga drejtësia amerikane. Por zhvillimi dramatik i para tre javëve është shumë thelbësor. Prokurori i Shteteve të Bashkuara kërkon gjykatësit shkrirjen e çështjeve në një. Sa e takon zhvillimeve në PD, Berisha tha se Selia Blu është e hapur për gjithë deputetët me preshtim të Bashës dhe Ali Beajt, për të cilët tha se kanë lidhje kriminale me Ramën. 6 vjet burg nuk është i gatshëm t'i bëj, ndaj Edi Rama e përdor si dorë. Kriter për bashkëpunimin me pjesën tjetër të deputetëve mbetet vota antarësisë dhe statuti i kuvendit të 11 dhjetorit. Jo që s'bëj një hap brapa, po bëj një hap para për t'i ftuar ata të vendosin për më të mirën për Partinë Demokratike.